Në një aksident, trafiku në fshatin përvenir sot ka humë bërjetën një 24 vjeqan nga kjë fshat. Si që njëfton, policia i ndjeri ka lëvizu në rrugë me biciklet dhe në momentin tragik është goditun nga një vetur Mercedes e drejtuar nga një 22 vjeqan nga fshati Zherovjanë. Nga lëndimet e marra, personi me iniciale BN kanë dëruar jetë në vendin e nxarjes. Vozirësi, si që njoftohet, nuk kanë daluar veturën e ti, por më vonë është paracitur vetë në stacionin policor në fshatin Gjerovian ku është ndaluar. Organet hetuese kanë bërë të gjitha examinimet e nevojshme për ndryqimin e këti rasti, i cili shkaktuajt dhekin e 24 vjeqarit nga bërvenica.